Nderuar qytetar, nderuar deputet, zonja drejtuese. 6 vjet më parë, duart trokitjet e kësaj sale me 140 vota lëshuan një jehon aq të madhe sa edhe sot në veshët e publikut shqiptar jehojnë ende. Për një nga reformat e shumë pritura nga publiku shqiptar, por sot, 6 vjet më pas, duart trokitje nuk ka, dhe me sa duket ajo jehon, është shuar. Dhe ka arsye, të forta madje, të thëna e stërthëna nga ne, opozita. Kapja politike është mëse dukshme. Selektiviteti ka shkuar deri në Strasburg. Gjykatat bosh i shofin qytetarët për ditë, teksa shkojnë atje. Dhe gjyqet e tyre fillojnë dhe nuk mbarojnë kurrë. Ai sa kanë detyruar deri edhe qeverinë që të ribëjë edhe një herë hartën për të mbledhur një grup gjyqtarësh që ka ngelur në Tiranë. E pra, të gjitha këto defekte, të cilat e kanë cënuar reformën drejtësi, janë në sytë e shqiptarëve. Po, do duhet të themi edhe disa gjëra. Drejtori i radio-televizionit, i emëruar nga ai që sot nuk ishte, është në Burg. Kryebashkiaku i Lushnjës është në Burg. Dy ministra të qeverisë këtij që nuk është sot janë në Burg. E me sa duket, si shohin italianët, non c'è due senza tre, pritet i treti në fakt. Po, kjo është fakt. E vërtet. Në këtë situatë, ku prej 6 vitesh, me drejt, e mi thonë që reforma e duar trokitur me 140 veta, filloj mbrapshtje në momentin kur ligjet u miratuan në mënyrë të një anshme. Dhe kushdo e kupton në atë kohë, se kush i votoj në mënyrë të një anshme, nuk ka sot asnjë fije moraliteti për të anatemuar qëndrimin e Partisë Demokratike. E pra, çfarë do duhet bërë? Me drejt Zotit, dhe me ndjesinë më të lartë morale, ne, të opozitës, që i qëndrojmë të gjitha atyre se çfarë kemi thënë deri tani, do duhet votonim kundër. Spari për koherencë morale, po, do duhet votonim kundër, sepse ua kemi thënë, e stërthënë, e ua kemi parashikuar derexhen ku reforma në drejtësi, e vetingu bashkë me të do të kishte përfunduar. Po të ishim thjesht dhe vetëm, individ, po do duhet kishim mbajtur këtë qëndrim. Por fakt situata është kjo. Burria politike nuk është ajo që i shmanges kësaj foltore, se më duhet të them edhe këtë. Një pjesë e madhe të cilët deri dje kanë thënë që reforma nuk bën, reforma është e dështuar, me të drejtë, sot do duhet kishin dalë këtu dhe të kishin marrë përgjegjësinë e tyre, me votën e tyre, pro apo kundër. Po tek e fundit, kjo është përgjegjësia politike, sfida politike dhe morale që do duhet secili nga deputetët të ketë. Dhe jo të bishnojnë, siç ka bishnuar. Megjithatë, kjo është një çështje tjetër. Publiku na shef, analet e historisë janë ato të cilat do të shkruajnë qëndrimin që ka mbajtur gjithë secili prej nesh sot këtu. Pyetja e madhe që është për gjithë ne këtu është ç'do të bëjmë në këtë karakatin se si është shndruar drejtësia e bashkëve të edhe vetingu. A kemi në një përgjegjësi politike, mbi gjitha publike, për reformën po e po, për mbi gjitha, për shtetë formimin. Këtë menduam ne sot. Sot, dje, par dje, gjatë gjithsaj kohë, teksa po, diskutohet çështja e zgjatjes së fatit të vetingut. Me drejtën e Zotit ishim për të votuar kundër. Por pesha e përgjegjësisë, karakatina ku e keni quar ju, që politikisht e keni kapur vetingun dhe institucionet e tjera, do duhet votoni kundër. Ama shërbimi që do duhet i bëjmë qytetarëve, publikut, është ai i cili do duhet ne ta inspiroj e të na orientoj, po dhe vendosën të votoni pro. Pasi lloj dridhje qerpiku, e di shumë mirë, që sot, nesër, pas nesër, banaqe televizive, media sponsorizuar, njerëz do të thonë, çfarë bët juve, votuat dhe bashkuat votën dhe gëlltitët atë se çfarë keni thënë në këtë kohë, po doni personalisht edhe pranoj. Por mi gjitha interesi publik është ai i cili do duhet të prevaloj. Sepse kishim disa teste morale gjithë se cili për nesh, ja gjithë saj kohë, për ta të i kaluar. I pari është marrëdhënia me partnerët tanë, ata të cilët janë aty në loshë.
Dhe cilë vedhe atyre o kemi thënë. Situatën e keqe ku reforma ndrejtësi është, ku vettingu është. Për zbrazjen, për kapjen politike, për selektivitetin, për njerëz që me drejtë, Zoti Sula i tha, që i kanë shërbyer drejtësisë, me devocion, e sot janë shtëpi. E ku njerëz të cilët të korruptuar, të njohur publikisht, si kryes parash, sot vazhdojnë, jo vetëm t'jenë sistem, por t'jenë në krye të këtij sistemi. E pra, ky është testi i parë. E përderisa dikur e kemi thënë që kjo është reforma e ndërkombëtarëve, ata të cilët me shumë dashamirësi u ofruan dhe vazhdojnë të ofrojnë në fakt, po, ky është një detyrim që do duhet ta bëjmë. Kjo është arsyeja e parë. Po jo më kryesorja. Në fakt edhe këtu kanë ata peshën e tyre të përgjegjësisë. Në këto 6 vite, sigurisht ato klithma tona të cilat në shkretir ishin shumë pak u dëgjuan, e pra ja ku jemi sot. E sot e kam edhe një thirrje personale për të. Sot, edhe për kaq kohë sa vettingu zgjatet, vëmendja e tyre do të jetë shumë herë më tepër e përqendruar. Nuk kam justifikim, nuk kam alibi. Testi i dytë është lufta ndaj korrupsionit, i thash pak më parë. Drejtues të lartë të administratës, drejtor televizionit, bashkiak të Partisë Socialiste, ministrat të Partisë Socialiste janë burg. Mund tjetë kjo edhe e orkestruar nga ky që rri këtu mbrapa, që rri mbrapa. Sepse sa herë që vjen rreziku tek ti, e kupton fare, e kalon tek ta. Megjithatë do duhet ta shoh në sensin pozitiv. Pse edhe një shembull i tillë, derisa të familiarizohet drejtësia e re, e cila është pak e cunguar në fakt, ka nevojë për të pasur furka. Po, t'ia jap edhe këtë shans për këto 2 vite. Dhe ky është shërbimi i dytë. Sepse tek e fundit lufta ndaj korrupsionit dhe këtu jemi në të njëjtën linjë dhe gjatësi vale me ndërkombëtarët, po, është ajo kryesorja. Ja përse, edhe iniciativa jonë për vettingun politik vazhdon e do të qëndroj. Ja përse, nuk e bëm ne atë pazarin politik. Mjep këtë, t'jap këtë. Jo. Absolutisht jo. Streti, integrimi. Ata cilët qëndrojnë lozhe, jo vetëm lozhe, ata cilët qëndrojnë në Washington e në Bruxelles, po, kanë thënë, do duhet që Shqipëria të ecë përpara në integrimin. Një nga kushtet është ky. Dhe pa hequr asnjë lloj presi tek ajo se çfarë thash në fillim, po, edhe me kosto për ne. E kuptoj fare mirë, dhe me kosto për ne, e kuptoj në mes të kësaj fushate elektorale, e kuptoj banaqet. Ju imagjinoj juve të gjithëve nesër, edhe këtë që sikse sot filloi të qesëndis. Do ta pranojmë edhe këtë. Do ta pranojmë edhe këtë për hir të integrimit, për hir të shërbimit që do të bëjmë shqiptarëve. Po, mund të ketë nga ata të cilët mund të thonë që jemi të kompleksuar. Dhe këtu në fakt flas me kolegët e mi. Dhe s'kam nevojë të flas me asnjërin dhe të shoh asnjërin në sy. Për 6 vite ndoshta ne kemi qenë të kompleksuar, po, kemi qenë të kompleksuar. Me drejt Zoti Shehu e than fakt. Na ka përndjekur kjo ideja që ne jemi kundër reformës drejtësi. S'kemi qenë asnjëherë kundër reformës drejtësi. Absolutisht. Frika ka qenë e madhe dhe është vërtetuar që reforma drejtësi do të kapej, drejtësia do të kapej politikisht. Ka ndodhur. Ai që ishte gabimi im është që ram në këtë kurth psikologjik. Që u shndruam në syt, jo vetëm publikut, por edhe ndërkombëtarëve, si pengues. Jo, nuk jemi pengues. Shembulli është ky sot. Me kosto. Absolutisht me kosto, e di që nesër pas nesër deri në 6 mars ata të cilët janë në fushën e betejës do ta përdorin këtë ndaj nesh. Miqtë e mi, qëndroni me kokën lartë. E kuptoj që jeta politike ka vështirësitë e veta. Ne kemi vetëm një virtyt në këtë mes që zorë se mund gjedet sot në arenën politike shqiptare. S'kemi asgjë për të trembur. Kjo është arsyeja kryesore për cilën sot ne votojmë pro zgjatjes së vettingut. Dhe kjo është arsyeja fort morale. Kjo është arsyeja fort morale. Ky është qëndrimi ynë. Prandaj, absolutisht i kemi të gjitha arsyet, gjitha modelet, shembujt, motivin, frymëzimin për t'ua thënë shqiptarëve. Këta jemi ne. Po, ka edhe ca testet të tjera. U aludua diçka këtu për pazare, imoralitet. Them edhe njëherë, kthehemi në ligjeve të 2017-s, atëherë ku me të vërtet, si shkaloj me konsensus reforma kushtetuese 140 vota, do duhet kalonin dhe ligjet. Analet janë aty. Shofi se kush janë ata të cilët votuan.
Dhe fundit, ko ambaroj të lutem vetëm fundit. Edhe një minut, zonjë, fjali e fundit. Sot nuk ka dorë tërkitje. Jehona atyre është figur. Kjo do duhet jetë në vesht e kujdo. Atyre në loza, këtu poshtë dhe atyre që në shohin. Dhe është lisioni më i madh që duhet të marrim për reformën në drejtësi, me cilën nuk bëhet politik, me cilën nuk bëhen teka politike. Faleminderit për gjithë votën që i dhënë kolegët mi. Lajmi më i shpejt në celularin tënd. Nee.